تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، gjithë lavdijet takon vetëm Allahut, ata e lavdrojmë dhe shprehim lavdi, prej ti kërkojmë dim dhe prej ti kërkojmë falje, kërkojmë mbrojtje tek Allahu nga e keqja e vetës sonë dhe nga veprat tona të këqija. Ka udhëzon Allahu, nuk ka kush që e devion, dhe ka e devion Allahu, nuk ka kush që e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij. Salavatet dhe selamet të shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e tij dhe të gjithë shokët e tij, si dhe të gjithë ata që e ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Më tej, o Zoti ynë, ti je i lartësuar dhe i pastër nga çdo emet. Ne nuk dimë asgjë posa asaj që na ke mësuar ti. Në të vërtetë ti je gjithdituri i urti. O Allah, na e bëj të dobishme atë që na ke mësuar, na mëso atë që na bën dobi, na shto diturinë. Vazdojmë me lezimin, shpjegimin e asaj që kemi mundësi prej librit Al-Adab al-Mufrad të autorit Imam Abu Abdillah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, i cili ka lindur në vitin 194 dhe ka vdek në vitin 256 të Hijrëtit. Allahu e mëshiroft dhe falë atë dhe të gjithë dietarët e këtij umeti, na falt ne dhe prindrit tanë, dhe të gjithë muslimanët dhe muslimanet, besimtarët dhe besimtarët, të gjallët dhe të vdekurit. Kemi fol në këto hadithe që jemi duke lexu, duke i lexuar nga ky libër. Jemi në temat e mirësjelljes me fqinjin dhe përmendëm disa hadithe në mësimin e kaluar për sjelljen e mirë dhe për kujdesin ndaj fqinjit dhe pozitës dhe vlerës së rëndësishme që ka fqinji në moralin islam. Dhe mbetëm deri te kjo fjalë që është transmetuar nga Hasan al-Basri, ka thonë Imam Bukhari në temën Babul Adna fal Adna min al-Jiran, do të thonë që të njihet kush është më i afërt prej fqinjve, cili fqinjë është më i afërt dhe më i afërt. Ka thonë Hadathan al-Husayn ibn Hurayth, qala Hadathan al-Fadl ibn Musa, an al-Walid ibn Dinar, an al-Hasan, annahu su'ila an al-Jar. Do të thonë është pyetur Hasan al-Basri për fqinjin, kush është fqinj, do të thotë. Dhe ka thonë, qala 40 daran amamahu wa 40 khalfahu wa 40 an yaminihi wa 40 an yasarihi. Do thotë, fqinj janë të gjithë ata që janë, do të thonë deri në 40 shtëpi përpara, 40 shtëpi mbrapa, 40 shtëpi djathtas dhe 40 shtëpi majtas. Do thotë, me këtë shpjegim, pra Hasan al-Basri, i cili është, emri i tij është al-Hasan, dhe më thënë është prej qytetit Basra, të Irakut, prandaj thuhet al-Basri, është, ka pas kunjen Ebu Sa'id, al-Hasan ibn Ebu al-Hasan, Jesar, Ebu Sa'id, Mevla, Zaid ibn Thabit, dhe më thënë është prej familjes robit liruar nga Zaid ibn Thabit, radhiallahu anhu. Është tabiin prej më të mëdhenjve prej tabiinve, imam në dituri, imam në zuhd, më thënë largim prej dunjas dhe angazhim me ibadet dhe angazhim me çështjen e ahiretit. Është gjithashtu imam shëmbëlltyr në kujdes dhe devotshmëri. Është prej dietarëve më të mëdhenj, prej fukahave më të mëdhenj të Basrës, edhe si që kanë thënë, kanë se jide zemenihi, të më thënë, ishte zotria i kohës të ti,
në Basra, do më thënë në aspektet diturisë dhe veprave. Ka vdekur në vitin 110 të Hijretit. Pra Hasan el Basri, rahimahullah, shpjegon se hadithet që flasin për hakun e komshiut, fqinjit, janë, do thot, i përfshin fqinjit deri në shtëpin e 40, në larkësi, prej shtëpis tënde. Do thot, që duke filluar me atë që është më afër, si që tha në hadith, më meritor për bëmirësi nga ana jote, është ai që e ka derën më afër derës së shtëpisë tënde. Duke filluar me atë që është më afër, pastaj atë që është më larg e kështu me radhë. Do të thonë ky është urdhër për besimtarët që të cilën mirë me fqinjet edhe të jenë do të thonë në ndihmën e tyre dhe të jenë që i përgjigjen nevojave të tyre sa kanë mundësi. Edhe pasi ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ma zale Gjibrilu ju usini bil gjari hatta vanentu ennehu se ju erlithuhu. Dhe më thënë, Gjibrili atë shumë vazhdimisht të më porosis për fëqinjin, sa që me ndova se do të bëja ta një prej trashëgimtarve. Pra nga kjo fjalë, dhe më thënë, kuptohet se bamirësia ndaj fëqinjit është më parsore për atë që është më afër. Dhe më thënë, ma afer me shtëpi, pastaj në që se ka dalim edhe në afërsi i gjaku e kështu me radhë. Dhe gjithashtu, ky shpjegim, dhe më thënë, kjo fjale Hasan el Basriut nga tregon shpjegimin e haditheve se kanë e përfshin urdhri për bëmirësi, dhe më thënë, dajti, prej fqinjve, cilët janë ata fqinj që duhet jemi silëshëm dhe bëmirës. Edhe, si që të regu, dhe më thënë, përfësin 20 shtëpi nga të gjitha anët, nga se cila anë. Pastaj ka thonë Imam Bukhari, rahimahullah, babu men aghla kalbabe ale lgjerë. Dhe më thënë, kjo temë që fletë për atë që jam bil dherën fqinjit. Ka thonë Imam Bukhari, rahimahullah, haddethena Malik ibn Ismail, kala haddethena Abdus Salam, an Lejth, an Nafi', an Ibni Umar, رضي الله عنهما قال لقد أتى علينا زمان pra me këtë zinxhir ka transmetuar Imam Bukhari nga Abdullah ibn Umar رضي الله عنهما i cili ka thon kemi qenë në një kohë do të thënë kemi pas një kohë ne au qala hin do të thënë zaman na sahin do thot varësisht prej transmetimit që mund të themi kohë ose periudhë do të thënë kemi pas një kohë ose kemi pas një periudhë وما احد احق بديناره ودرهمه من اخيه المسلم اذا نتكو askush nuk ishte më i afërt ose më meritor për dinarin dhe dirhemin e tij se sa vllai i tij musliman. Do të thonë askush nuk kishte natko askush nuk kishte hak në pasurinë e dikujt më shumë se sa vllai i tij musliman. Thumma al'an pastaj tani, do të thënë këtë kohë, e dinaru e dirhamu e habbu ila ahadina min akhihi al-muslim. Kurse në këtë kohë, dinari dhe dirhemi janë më të dashur për ne se sa vllai, do të thënë janë më të dashur për çdo kënd prej nesh ose donjërin prej nesh, janë më të dashur se vllai vet musliman. Dhe ka thënë semi'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, e kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë كم من جار متعلق بجاره يوم القيامة يقول يا رب هذا أغلق بابه دوني فمنع معروفه pra ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sum komshi sum fqinj do të thon do të kapen për fqinjin e vet ditën e gjykimit do ta ose do të lidhen për fqinjin e vet ditën e gjykimit dhe do të thon o Zot ky më mbylli derën. Do të thonë ky ishte fqinji im dynja, edhe më mbylli derën kur kisha nevojë. Fa mena ma'rufahu dhe më pengoi të mirën e tij ose më ndaloi atë që kishte mundësi, do të thonë të më ndihmoj.
Ky sahabi i madh, Abdullah ibn Umar, radhiyallahu anhuma, Allahu qoftë i kënaqur me të dhe me babajnë e tij, ka thonë se në një kohë ne ishim në gjendje të tillë që më meritor ose më shumë drejt në pasurinë e njeriu të kishte vllai vet se sa ai vet. Do të thonë më shumë i ka vënë përparësi vllajt vet në pasurinë e tij, edhe mund të themi më shumë ka pas drejt vllai vet të manipuloj me pasurinë e tij, të marrë, do të thonë ta shfrytëzoj pasurinë e tij se sa ai vet për vete. Që do thotë se i kanë dhënë përparësi të tjerëve përpara nevojave të veta. Ashtu si ka përshkruajt Allahu subhanahu wa taala ensart, edhe gjithashtu hin aty edhe muhaxhirët në Kur'an, ka thënë Allahu yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Do të thonë i japin përparësi të tjerëve para nevojave dhe interesave të veta, edhe nëse kanë nevojë të veçantë. Do të thonë edhe nëse ka qenë dikush prej tyre i uritur, i ka dhënë përparësi tjetër kujt që ka qenë i uritur. Do të thonë nuk flasim për atë pasurinë që ka tepruar. Do të thonë por për pasurinë për cilën kanë pas nevojë, më shumë i kanë dhënë përparësi tjetër kujt se sa vetes së tyre. Kjo është fjala e Allahut për ensart. Edhe padyshim se teskia prej Allahut subhanahu wa taala është teskia e plot edhe e vërtet absolute. Dhe këtë e kanë vërtetu, do thot e dini mirë rastin, kur ka pas njëri prej ensarve musafir, edhe kanë pas vetëm ushqim për fëmijët e tyre. Edhe i kanë dhënë fëmijët në gjumë pa u dhënë ushqimin, dhe e kanë fikë dritën, edhe ata kanë bas si kur hanë bashkë me musafirin, kurse gjithë ushqimin ja kanë lënë musafirit. Dëmë thënë që i japin përparësi tjetër kujt për para nevojave të veta. Dhe gjithashtu në nësartë, Allahu ka thonë se ata e kanë hapur derën dhe e kanë pranu imanin edhe e kanë hapur vendin e tyre për vlezrit e tyre, muhaxhirët, dhe ju hibbune men haxhara i lejhim dhe i kanë dashur këta muhaxhirët, të më thonë këta migrantët, i kanë pranu me dashuri. Dë thotë, jo si në kohën tonë ku njerëzit të merin më të madhe kanë se do të vinë migrantët dhe do të najhajnë bukën tonë. Do të thonë në secilin vend, mos flasim për vendet e kufrit, po edhe te muslimanët ekziston kjo frikë se nëse vinë në vende të ndryshme, do të thonë, friksohen se na ardh muhaxhir, do të thotë, edhe do të na i marrin punat tona, do të na i hajnë bukën, do të na i marrin vendin. Pra ansart kanë pas dashuri për muhaxhirët, për besimtarët e Mekës, edhe ua kanë hap vendin atyre. Madje pejgamberi sallallahu alejhi wasallam i ka vllazëruar, i ka bëvë lezër një prej muhaxhirëve me një prej ensarve, dhe të gjithë këta ensarët e kanë da pasurinë me vllajën e vetë për gjysmë. Do të thonë e kanë da tokën për gjysmë, edhe e kanë da edhe ato legë, do të thonë që kanë pas, i kanë da për gjysmë, edhe shtëpinë që e kanë pas e kanë da për gjysmë me vllajën e vetë prej muhaxhirëve. Kurse sot ka me vllajën e vet prej babën dhe nënë, që zihen, do shta dhe rihen edhe ka mundësi edhe vriten, për edhe një pëllëmb prej tokës, ma shumë. Më thënë në sartë, po kanë dhënë këtyre njerëzve që kanë qenë migrantë, të kujtë, dhe thotë që kanë ardhë në Medine për të shpëtu me fejnë e tyre. Prandaj, thotë Abdullah ibn Umar se ka pas një kohë, kur ne e kishim, dhe më thënë, këtë mënyrë që se cili e ndjente se më meritor për pasurinë e tij është vllai vet se sa ai vet. Do të thonë për pasurinë që e ka fituar vet. Kurse thotë në këtë kohë jemi bërë ta tillë që e duam pasurinë më shumë se vllain. Edhe kjo, do të thonë që është sahabi, nuk ka dyshim se sahabët kanë mbetë në atë moral të lartë. Mirë po, ajo që e ka parë në shoqëri për të tabin, do të thonë, vrejt se kanë fillu të duhen pasurin, dhe kanë fillu musliman të duhen pasurin. Mirë për në atë ko, në ato generata që i ka lëvdu për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, dhe ka thënë, khajru kum karni, thumme ledhina jeluna hum, thumme ledhina jeluna hum, dhe më thënë njerëzit më të mirë, ose musliman më të mirë janë generata ime, sahabet, pastaj në mirësi pasojnë ata që vinë pas tyre, që janë tabiinët, pastaj ata që vinë pas tyre, e të beot tabiin,
Padyshim se hajri, mirësia, devotshmëria, asketizmi kanë qenë në nivel shumë të lartë të ata. Edhe në qofë se ka egzistu dashuri për dunjon, dhe për pasurin, dhe më thonë, ka egzistu kërkimi pasuris me halal. Edhe, normalisht që i kanë ndarë një pjesë të madhe të pasuris për të avanë në rrugën e Allahut, për hirtë të Allahut, të dvarfrit ose në luftë në rrugën e Allahut të kështu me radhë. Dhe më thonë, këto janë generatat më të mira të islamit. Edhe me ata, është përhap islami, dhe kanë qenë musliman të fuqishëm, kurse më vonë pas këtyre tri generatave, ku ka vazhdu dunjaja të hyjë në zemrat e njerëzve, edhe ka vazhdu të paraqitet devijimi dhe dyshimet në fe, edhe njerëzit muslimanët janë dobësuar dhe pastaj ka ardhur periudha e rand për muslimanët. Nuk ka dyshim se në atë kohë hajri ka qenë i madh te sahabët. Mirë po, njeriu i mirë është si rregull, do thotë njeriu i mirë nuk e llogarit veten të mirë. Nuk thotë se unë jam më i miri dhe më i devotshmi e kështu me radhë, por gjithmonë ka kritik për veten e tij, edhe pasi kur njeriu e shikon hakun e Allahut subhanahu wa taala, kuptohet se nuk ka vlerë asnjë vepër, asnjë mirësi nga ana e robit. Nuk mund të duket e madhe nëse njeriu e kupton madhështinë e Allahut subhanahu wa taala. Edhe nëse i njeh emrat dhe cilësitë e Allahut dhe e di madhrinë e Allahut, nuk ka mundësi ky njeriu që ka këtë akide në zemër që t'i shoh veprat e tij të mëdha. Do të thënë patjetër se ishe mangësitë shumta dhe ishe veprën si të dobët. Dhe do të thënë kjo e tregon gjithashtu iman të fuqishëm të sahabeve, që me gjithë gjendjen e tyre më të pastër prej gjithë njerëzimit. Do të thënë në hadith është gjenerata më e mirë e njerëzimit. Do të thënë që nga Ademi alayhiselam deri në ditën e gjykimit nuk ka ekzistuar në tokë gjenerat si gjenerata e shoqëruesve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka pas gjenerat më të mirë. Dhe këta kuptohet se në kohën kur kanë qenë bashkë me pejgamberin sallallahu alejhi wasallam ka qenë gjendja edhe shumë herë më e mirë se sa pas vdekjes pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Do të thonë kur kanë hyrë njerëz të tjerë që nuk e kanë njohur, si ka thënë Omeri radhiyallahu anhu, Islami do të shkatërrohet halk pas halke kur në të do të hyjnë njerëz që nuk e kanë njohur xahilietin, edhe kanë hyrë njerëz që nuk e kanë takuar pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. Kështu do thotë në vazhdimsi ka vazhdu pra dobësimi. Mirë po, mirësia me gjitha të, mirësia të këto generata ka qenë më e madhe se në gjitha kohra tjera. Dhe Allah subhanahu wa ta'ala nuk ja humbë veprën e mirë as kujtë, edhe nëse është ajo vogël, sa grimca, wa men ya'mal mithqala se është, po, ومن يعمل مثقال ذرة خيرا ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى. Do të thonë secili që bën një vepër të mirë që është sa grimca do ta shohat, nuk i humb. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يراه. Gjithashtu do të thonë ai i cili bën një vepër që është sa grimca e vogël dhe që është e keqe, atë do ta shoh. Edhe ka thënë Allah subhanahu wa ta'ala, men amila salihan fali nefsihi, dhe kush bën veprat mira, e ka për veten e ti, women esa e fa alejha, edhe kush bën të këqia, e ka ndër vetës të ti, thumma ila rabbikum të rgjaun, pasaj, do të këthejeni të zoti juaj. Prandaj njëri duhet të pregaditët për këtë këthim, dhe takim me Allahun subhanahu wa ta'ala, sepse ai vjen shumë shpejt, dhe caktimi Allahut është shumë shpejt, dhe vdekja është në ndjekje në njeriu. Do të thonë Allahu ka thënë fa innal mauta alladhi tafirrun minhu fa innahu mulaqikum. Do të thonë vdekja prej cilës ju ikni do t'ju takoj. Do të thonë ndoshta i bie kuptimi sikur si përshkrim, ilustrim, do të thonë duke ikur ti kur do ta gjesh atë përpara, do të takohesh me ta. Do të thonë nuk vjen, nuk jo se do ta arrij nga mbrapa, mirëpo sado që ik
do ta takosh vdekjen përpara, pa pritmas. Prandaj duhet njeriu të përgatitet për këtë ditë dhe për këtë kthim tek Allahu dhe për këtë takim me Allahun Sunduesin, Madhështor, Subhanahu wa Taala. Thumma ila rabbikum turja'un, do të thonë dijeni se Zoti juaj do të ktheheni. Ka thënë Allahu, men ja'mel su'en, yujza bihi, wala yajid lahu min duni Allahi waliyan wala nasira. Kush bën ndonjë vepër të keqe, do ta marrë shpërblimin për ta, do të dënimin e asaj vepre dhe nuk do të gjej tek Allahu mbrojtës ose ndihmës. Pra nuk mund të askush ta mbroj askënd përpara Allahut subhanahu wa taala dhe nuk mund të ti ndihmoj askush askujt kundër zemrimit dhe dënimit të Allahut të lartësuar. Dhe ka thënë, "Femen ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min fala kufrana li sa'yihi wa inna lahu katibun." Do të thonë kush bën vepra të mira duke qenë besimtar, do të thonë duke pasur tauhid, pasi pa tauhid nuk vlen asnjë vepër. Nëse bën shirk, asgjësohen të gjitha veprat. Mirë po nëse njeriu ka tauhid dhe secilën vepër që e bën, atëherë nuk i mohohet përpjekja e tij, nuk i mohohet, pra fela kufrana li sa'yi. Nuk i mohohet përpjekja, nuk i mohohet kontributi, më thonë, wa inna lehu katibun, dhe ne e shkruajmë ata. Dhe më thonë, ajo është e shkruar të kallahu, edhe pa marë parasysh, a e mohoni gjithë njerëzimi bashkarisht, nëse e mohojnë, ose të livdon i gjithë njerëzimi me një gjë që nuk e ke, dhe të Allahu kjo nuk bën dhe një ndryshim. Dhe të Allahu i ka shkruar veprat, pra i ka shkruar me lajket që i ka urdhru Allahu, edhe pas shkrimin Allahu është i gjithdijshëm. Mirë po, kjo është prej urtësis dhe mëshirës së Allahu subhanahu wa ta'ala që ka dëshmitar dhe ka shkrim për ato që i vepron njeriu. Prandaj njeriu duhet gjithmonë ta kontrolloj veten e vetë, ta shikoj se si i ka veprat dhe ta stërvitet, dhe më thënë, se cili që ka do për një punë, dhe më thënë nëse do për një sport ose qoftë edhe për punë zanat, duhet stërvitje, duhet me kalu një kohë, dhe më thënë që njeri ju me ushtru atë punë, edhe atëherë i bahet natyrë edhe i bahet zanat. Dhe më thënë prandaj njeri ju duhet ta stërviz veten për bëmirësi, për veprat mira, që t'i bëj mirë muslimanve, ta stërvit vetën që t'i plëcoj urdhrat e Allahut, më thënë t'jeti bindur ndaj Allahut, subhanahu wa ta'ala, edhe t'i bëj mirë muslimanve në përgjithsi, dhe në veçanti të afërmve për gjakut, edhe gjithashtu në veçanti të afërmve në vend banim, dhe më thënë në fqinjit, si që thamë herën e kalume, se cili loj prej fqinjve, si fqinjit në banim, si fqinjët në punë, për shembull, si fqinjët gjatë udhëtimit, do të thonë gjitha ato janë prej llojeve të fqinjësisë, edhe duhet njeriu të jetë bamirës. Dhe si që thonë disa dietarë, fqinjët janë tri llojesh. Do të thonë kjo është përmendur në hadith, po thotë këtu Sheikh Zaid al-Madkhali rahimahullah, thot se hadithi është i dobët, të më thonë si hadith nuk është i vërtet, mirë po nëse i analizojmë dhe i shikojmë gjendjet e fqinjëve, janë tri loje. Kemi fqinjë dhe i të cilit njeriu ka tri borgje, që janë borgji fqinësis, borgji islamit, që është musliman, të më thonë, dhe borgji afërsis, të më thonë fqinjë, musliman dhe i afërt, në farefiz të thotë, prej familjes mund tjetë, ose prej familjes ngushtë, ose familjes largët. Dhe më thonë atëherë ke një borgë që është fqinjë ytë, një borgë që është i afërt ytë, edhe një borgë që është musliman. Edhe ka fqinjë musliman të, që nuk është i afërt, dhe më thonë për nga gjaku, atëherë ndaj këti ka njeriu dy borgë, ose dy hake, edhe gjithashtu fqinji jo musliman, fqinji mos besimtar, më thënë, ndaj ti ka një borgjë, borgjën e fqinsis. Ndaj muslimanit njeriu ka më shumë borgjë, kuptohet, sepse hadithet shumëta dhe ajetet shumëta për hakun e muslimanit,
janë, dhe më thënë që disa prej tyre i dim, disa i mësojmë dhe do t'i mësojmë, insha Allah. Ka thënë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, el muslimu e khul muslim, pra muslimani është vllai i muslimanit. La yadhlimuhu, wa la yahqiruhu, wa la yakhdhuluhu. Dhe më thënë, nuk i bën pa drejtësi muslimani muslimanit. Edhe nuk e zhgënjen, nuk e le në bardh. Dhe më thënë, kur muslimani ka nevoj për muslimanin, atëherë, ai që është me vërtet musliman, nuk e le në bardh, edhe të zhgënjyer muslimanin. Edhe nuk e nënçmon, la yahqiruhu. Dhe më thënë, nuk e llogarit pa vlefshëm muslimanin. Dhe ka thënë, bihasb imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim. Do të thonë mjafton që njeriu të jetë i keq, të jetë në sherr, do të thonë në ligësi, nëse nënçmon vllajën e vet musliman. Do të thonë kjo mjafton që ta dish se ai është njeriu i lig. Do të thonë nëse e nënçmon vllajën e vet musliman. Kullu al-muslimi 'ala al-muslimi haramun, damuhu wa maluhu wa 'irduhu. Do thonë secili musliman e ka haram prej muslimanit tjetër, do të thonë gjakun e tij e ka haram ta derdh, ta vras muslimanin ose ta lëndoj muslimanin, e ka haram pasurinë e tij t'ia marrë përveç se me pajtim, do të thonë të atij muslimani, dhe e ka haram nderin e tij. Prandaj do thotë në këtë rast, nëse ke fëmijë musliman, do të thonë haku i islamit është i madh, edhe haku i fëqinësisë gjithashtu është i madh. Do thënë ka dy lloje të hakut, dy lloje të borxhit. Kurse kur është fëqinjë jo musliman, do thënë pa marr parasysh prej cilave drejtime të kufrit, atëherë ka një hak, hakun e fëqinësisë, do thënë thjelljes mirë, drejtësisë, largimit të pengesave prej fëqinjit, edhe nëse është prej feve të tjera, do thot, ose prej llojeve të tjera të kufrit, do thot, duke e zbatu atë që na ka urdhruar Allahu subhanahu wa taala ndaj fqinjve. Kurse në aspektin tjetër gjithashtu shpresojmë që kjo sjellja e mirë e muslimanit të jetë shkak që të udhëzohet ai fqinji qafir. Se dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fe wallahi la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am ose min an yakuna laka humrun na'am. Do të thon pasha Allahu, nëse Allahu udhëzon për shkakun tënd, do të thon përmes teje udhëzon një njeri, është më mirë për ty se gjitha devet e kuqe, do të thon pasuritë më të shtrenjta. Do të thotë është më mirë të udhëzohet një njeri për shkakun tënd se çdo lloj pasurie e dunjas. Dhe prandaj muslimani duhet të cilët mirë, se nuk e di se me cilën mënyrë mund të udhëzohet tjetrit, qoftë mosbesimtar, ose qoftë prej bidatxive të devijum. Gjithashtu shpresojmë që të udhëzohen në rrugën e saktë të pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, në fejnë e vërtet të pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, sepse në feja pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem është një, ajo që i ka zbritur nga Allahu, që i ka praktikuar pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, dhe atë që kanë transmitu sahabet. Kjo është një. Kurse drejtimet e ndryshme nuk janë prej fesë islame, ato janë të importuara. Do të thonë që dhe janë prodhimet huaja, prodhimet kufrit. Do të thonë se cili lloj bidatit është prej jashtë islamit. Do të thonë që është prej kufrit. Është pjesë e kufrit. Ne mos keç kuptohemi se nuk i bëjmë qafira gjithë bidatxhit. Mirë po, ta dim se bidati është pjesë, dhe është rrugë, post për në kufër. Prandaj, pra mundohemi me fjalë, me sqarim, me thirrje, me refuzim të dyshimeve, me largim të dyshimeve dhe devijimeve, por edhe me sjellje dhe praktikë. Do të thonë që të jetë fjala të në pajtim me veprën. Nëse vepra jote e përgjënjeshtron fjalën tënde, do thotë atëherë nuk ka efekt fjala. Dhe shikoni se si gjatë gjithë historisë prej kohës sahabeve, vendet që i kanë çliru muslimant, që e kanë hapë, do të thonë vendin, e kanë çliru prej kufrit, edhe atëherë aty kanë sjell musliman mesin e mosbesimtarve. Edhe
derin kon derin historin e vonshme, domethënë, në historinë e afërt tonë, do thot. Ka kjo mënyrë ka qenë e Davetit që shteti i muslimanëve ka sill musliman të jetojnë në vendin në mesin e mosbesimtarëve, që mosbesimtarët ta shohin islamin prej tyre në praktik. Mos jetë vetëm që dëgjojnë, se dëgjojnë propagandë nga njëra anë, edhe dëgjojnë nga ana tjetër. Do të thonë mund dëgjojnë ndoshta ndonjë fjalë e vogël i vjen pak. Mirë po kur është aty prezent muslimani, edhe e fal namazin, e shfaq tauhidin, edhe i flet njerëzve për këtë fe, dhe e praktikon, do të thonë drejtësinë, besnikërinë, mirësinë, edhe këtë vetflimin që kanë pas sahabët, më thënë atëherë njerëzit e shohin se kjo feja e këtyre është feja e vërtet. Kjo ka qenë, kur kanë qenë musliman të kapur për fejnë, të më thënë për shkak të afërsis në vend banim prej mos besimtarve, të më thënë shumë e kanë pranu islamin me grupe, me fshatra, i gjithë fshati kanë vendosë që të bëhen musliman, ose ka pas me rajone që kanë hinë islam. Dhe nuk është e vërtet se dikush do njëherë e ka detyruar dikën të bëhet musliman. Sepse kjo në islam nuk pranohet. Të më thënë, nuk është e pranueshme me bëhet dikën musliman me detyrim. Nuk pranohet në islam. Atëherë ai që është musliman me të vërtet, si ka mundësi me detyru dikën me forcë dhe me dhunë që të bëhet musliman. Për kundrazi, njerëz të fejve të ndryshme, kur kanë pas interakcion, si thonë, me muslimanët, atëherë, e kanë pa islamin e vërtet dhe e kanë pranuar. E kanë pranu me shumicë. Dhe për keqardhje të madhe është që në kohën tonë është e kundërta. Që tani me i pa muslimant, njerëzit hikin prej islamit. Flasë për shumicën me keqardhje, shumicën e muslimanve. Jo se cilin, mirë po shumica e muslimanve, nëse jo muslimant i shohin veprimet e tyre, ose larkësinë e tyre prej fesë së tyre, edhe normalisht larkësinë prej moralit të islamit, atëherë qafirat hikin edhe më shumë. Madje shumë veprimet muslimanëve, edhe këto i shërbejnë sektet e ndryshme të devijimit, sufi, dhe më thënë me format edhe paraqitjet e tyre të lloj-llojshme, edhe sekte politike, edhe si Ikhwanul Muslimin, ose Gjematu Tebligh, ose Hizbu Tahrir, të tjera, të tjera, dhe më thënë, kutbit e sururit e kështu me radhë, që islamin e kanë vetëm mask, dhe thëtë, atëherë, ata të tjerë, dhe më thënë, vetëm hikin për islamit. Edhe kur shohin të këta që pretendojnë se janë përfaqësues të islamit, dhe më thënë, këta njerës që tregojnë sigur janë si i thonë ata musliman radikal, ose islamista, dhe me veprimtar islamist, dhe thëtë që e kanë piknisi e islamin, që i bëjnë mënyrat më të fliqura, që janë kundrështim me islamin, kurse ata e paraqesin këtë si islam, atë kuptohet se njerëzit do ta sulmojnë islamin, sulmojnë diçka tjetër, i sulmojnë veprat e këtyre njerëzve, por duke mendu se ky është islami, edhe e urrejnë islamin. Edhe ata përdorin diçka prej të vërtetës, e përzijnë të vërtetën me të pavërtetën, edhe atëherë, edhe nëse kur fillon të flasësh diçka prej të vërtetës, që e kanë dëgju prej këtyre, dhe më thonë kështu ka ardhë sot situata, që pikrisht ata që kur i shohin veprimet e muslimanëve, atëherë largohen më shumë. Edhe këtë mund të shihni, në praktik, mund të shihni çka paraqesin mediat për islamit. I paraqesin vetëm bidaxhit, më thënë me format e ndryshme, si që thash, ose këto drejtimet politike, ose sufit, rafidit, shijat, më thënë i paraqesin si, më thënë, prezentim të islamit. Ky është islami, shikoni këta musliman, më thënë, s'ka veprojnë, edhe atëherë njerëzit, aqë më shumë, largohen prej islamit dhe bëhen këta njerëz bëhen pengesë do të thotë për hapjen e islamit. Çka ka qenë e kundërta me kohën e mëparshme, sidomos kohën e selefit, do të thotë që për shkak të përzierjes me muslimanët,
Ata mos besimtart, ose e kanë pranu islamin, ose janë përmirësu në një nivel shumë të lartë. Të më thënë, morali i tyre ka qenë moral që është afru me moralin e muslimanve. Prandaj, për shembull, ata luftarët e kryqëzatave nga Evropa, të më thënë që ka qenë dekadencë, shkatrim të plotë moralit edhe çdo aspektit jetës, kanë shku të vendet e muslimanve, i kanë okupu muslimanët, mirë po kanë jetu me ata. Thot ajo, më e gjata ka qenë 80 vjetë që krishterët i kanë okupu muslimanët. Pastaj, kur ka ardhë çlirimi islam në ato vende, dhe shumica e këtyre janë kthy në vendet e Evropës, ata kanë sjell, do thot, me të vërtet civilizim dhe përparim ose ndricim. Më thënë, atëherë ka fillu kjo që i thonë ata iluminizm, pra ndricimi i Evropës, kur janë kthy, pikrisht ata evropian që kanë jetu në mesin e muslimanve. Por, musliman që kanë qenë me të vërtet, do më thënë musliman në atë kohë. Kurse në kohën tonë, pra po them me keqardje shumë të madhe. Dhe kjo nuk është vetëm vajtimi kotë ose akuzë kundër të tjerëve, dhe me kësikur ne jemi të mirë dhe tjerë, po kjo është thirje për t'ju kthy islamit vërtet, për t'ju kthyr Kuranit dhe Sunetit, si pas kuptimit të sahabeve. Atëherë, islami ngrihet dhe muslimant fuqizohen. Pra, tema është fqinji dhe si na ka porosit për nga meri sallallahu aleyhi vësallem. Në këtë hadith që po e përmendim, dhe për para kësaj, pra Allahu ka thënë, wa ahsinu, inna Allahe ju hibbu l-muhsinin. Dhe më thënë, bëni mirë. Allahu i do, bë mirësit. Ata që bëjnë mirë, dhe thot, me qëllim për ta rritur knasin e Allahut, ndaj së cilit, nuk bëhet e mira duke e pritur që të kthehet, por bëhet e mira duke e prit shpërblimin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Atëherë Allahu i do këta që bëjnë mirë, që kanë të uhid dhe i kryen shtyllat e islamit dhe janë me moral të mirë dhe bëjnë mirë, dhe të ta janë të dashurit e vërtet të Allahut subhanahu wa ta'ala. Këtu, në këtë hadith, pra folëm për moralin e sahabeve dhe bamirësin e sahabeve, dhe pasta e ka përmendur Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, fjallën e pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam, që ka thënë, kem min gjerin, dhe më thënë, shumë do të ketë shumë fqinj, që do të kapen për fqinjin e vetë, ose do të lidhen për fqinjin e vetë, ditën e gjykimit, dhe do të thonë Allahut, o Zotë, ky ma mbylli derën mua. Dhe më thonë, kur vjen fqinji për në një nevoj, për të kërku diçka, ndë një ndim, ose ndë një shpenzim, dhe më thonë, edhe njeri u ka mundësi të ndihmoj, mirë po nga kopratësia, e mbyllë derën, ose i thotë fëmijës shko thuj nuk është babi në shtëpi, Allah na rujtë, ose diçka të tillë. Pra këtë njeri, fqinji do të gjykohet me ta para Allahut, subhanahu wa ta'ala. Më thënë edhe do të ankohet për para Allahut. Do të kjoj, ma mbylli derën. Pra kishte mundësi. Kuptohet se Allahu, subhanahu wa ta'ala, nuk e ngarkon askën për te mundësive të veta. Për te mundësive që i ka i robë. La ju kellifullahu nefsen, illa vusaha. Më thëtë, Allahu nuk e obligon askën përveç asaj për cilën ka mundësi njeri ju. Të më thënë, qofë se njeri ju ka mundësi që ti ndihmoj fqinjit, atëherë e ka obligim. Nëse nuk ka mundësi, atëherë gjithashtu ka mundësi të thot fjalë të mirë. Pra ti thot, të bëj dua për të, ose ti jap dhe një udhëzim, pra vjen me një gajdë fqinji, me një problem, edhe kërkon një ndim konkrete, dështë ati nuk ke mundësi ti përgjigjesh për atë ndim. Mirë po ke mundësi mi dhanë një udhëzim, një orientim të mirë, një fjalë që ja letëson brengën, ose një premtim të vërtetë, të më thënë, me qëllim sinqertë, jo sa për mashtrim. Mi thënë, inshallah, nëse kam, do t'jap dhe njëherë, qëllimi është, mi thënë, me pas me njët të vërtetë, që në qëfë se Allah t'jep mundësi, atëherë, që t'i ndihmosh ma vonë, do shta i thu pres javën tjetër, të mvi roga për shembull ose kështu,
Të më thënë, mi thënë fjalë që ja le të thënë. Jo me mbyllë derën. Këtu është qëllimi. Dhe më thënë është, mos me mbyllë derën e bëmirësisë. Edhe kur vjen fëqinjë, ose cili do qoftë prej muslimanve, nuk është e sakt të mbyllë dera. Nëse ekziston mundësia, dhe nëse kuptohet njeriu nuk e dëmton vetveten, se ka mundësi, ka edhe njerëz shfrytëzues, do të thonë, edhe njerëz që janë dashakeq. Nuk flasim, por edhe ata gjithashtu duhet njeriu t'i marrë me atë që ju bën mirë atyre. Do të thonë, ka mundësi që t'ju aflasë një fjalë të mirë ose t'i japë një udhëzim të mirë. Ose për shembull i gjen një punë fëmijët. Kjo është mirësi dhe bamirësi. Kurse vetëm me mbyll derën edhe me refuzu, do të thonë t'ia bësh atë mirë për cilën Allahu ta ka lehtësu, do të thonë ta bësh, atëherë ditën e gjykimit fëmiji do të marrë për gjykim dhe do të ankohet para Allahut subhanahu wa taala, gjykuesit absolut të drejtë. Dhe me këtë kuptim të ngjashëm është edhe hadithi tjetër, në temën tjetër që thot Imam Bukhari, rahimahullah, babu la yashbi'u dun jarihi. Do të thënë nuk ngopet besimtari duke qenë komshiu i vet ose fëmijë i vet i uritur. Ka thënë hadathana Muhammad ibn Kathir qal akhbarana Sufyan an Abdul Malik ibn Abi Bashir عن عبد الله بن المساور قال سمعت ابن عباس يخبر ابن الزبير ما كانت زنجير ترانسميتوهت من عبد الله بن المساور ثوتا قام دجوار عبد الله بن عباس رضي الله عنه دوك يترقوار عبد الله بن زبير ذكا ثان سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ليس المؤمن الذي يشبع وجاره جائع كثان نكش بسمتار ai i cili ngopet, kurse fëqinjë i ti është i uritur. Të më thënë, nuk është besimtar, ai që e di se fëqinjë i vetë nuk ka për të ngranë, dhe kënë shpinë e vetë ngopet pa asë një brengë. Të më thënë, ngopet me ushqim, pa kujdes për fëqinjën e vetë. Dë thotë është për qëllim që nuk është besimtar i vërtet me imanin plot, sepse imani ka shkallë të shumta, dhe nuk është imani i plot i njeriut nëse nuk ka asnjë breng për fëqinjën e vet, të cilit ja di gjendjen, e di se është në gjendje të vështirë, ka mundësi që nuk ka për t'i ushqyer fëmijët e vet, edhe këy në shpinë e vet, domethënë pa asnjë konsiderat, domethënë për të tjerët, ngopet edhe ndoshta edhe një pjesë të madhe të ushqimit edhe e hedh në plera. Dhe nuk kujdeset për fëqinjën e vetë. Dhe në tjetërin hadith, ka thënë Imam Bukhari, nuk i lexuam këto dobit që janë për hadithin më parshëm të Abdullah ibn Omerit, ku ka thënë hadithin që e përmendëm, në të cilin ka thënë se ishim në një kohë që vëllai musliman ishte më parsor për pasurinë tonë se sa ne. Këtu prej dobive që janë përmendur është se dietari duhet të ndjek ndryshimet që ndodhin në shoqëri edhe gjërat e reja që ndodhin në shoqëri dhe ti përforcoj dhe ti përkra ndryshimet pozitive dhe të luftoj edhe të kundrështoj ndryshimet negative. Sepse në shoqëri ka mundësi ndodhin edhe përmirësime ndonjëherë, edhe ndodhin përkeqësime ose prishje. Dietari është i obliguar ta ndjek këtë ndryshim dhe ta bëj atë që duhet prej përmirësimit. Këtu gjithashtu në këtë hadith ka paralajmërim për humbjen e hakut të fëqinjit dhe mos kujdesi për fëqinjin. Pasi, si që thamë, në ditën e gjykimit, vjen, thot, ky, o zot, ky më mbylli derën. Në këtë hadith, pra, vërtetohet se fëqinji e merë për gjykim fëqinjin e vetë pa drejt,
ose atë që nuk ja ka bërë atë mirë që ka pas mundësi, ditën e gjykimit dhe më thënë e merë për para Allahut dhe jankohet Allahut subhanahu wa ta'ala. Pashtu në këtë hadith shihet madhështia e vlazëris mes sahabeve, se si kanë qenë vlezër të vërtejtë. Gjithashtu ka përforcim për kujdesin e madh për hakun e fqinjit dhe nxitje për solidarizim, domethënë me fqinjin, edhe kjo patjetër që sjell bashkim dhe afrim mes muslimanëve dhe forcim dhe fuqizim të shoqërisë. Në hadithin tjetër, në këtë hadith që e lexuam nga Abdullah ibn Abbas, radhiallahu anhuma, nuk është besimtar ai që ngopet kurse fqinji i tij është i uritur. Do të thonë, tregon se muslimani i pasur e ka të ndaluar që mos kujdes, ose themi e ka obligim, do të thonë që të kujdeset për fqinjtë e vet. Do të thonë e ka të ndaluar që mos ketë konsiderat se çfarë gjendje kanë fqinjet. Ai që ka pasuri. Gjithashtu këtu në këtë hadith të regohet se besimtari merë pjesë me vlezrit dhe motrat e ti besimtarë dhe besimtare në dhimbjet e tyre që i kanë dhe në vështirësit. Më thënë, besimtari është solidarizues. Si ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem që shembulli i besimtarve në dashuri, solidarizim dhe kujdes për njëri tjetrin është si shembulli një trupi, që nëse një pjesë e trupit ka dhimbt, do të thonë edhe pjesë tjera të trupit i përgjigjen atij me temperaturë për shemb ose pa gjumësi. Dhe në këtë mënyrë është besimtari për secilin besimtar tjetër. Ktu mohimi i imanit, siç thamë leysel mu'min, nuk është besimtar, është për qëllim imani i plot. Sepse tregon kjo, do të thonë, kjo gjendje tregon për vrazësinë e zemrës të atij njeriu. Do të thonë nuk e ka zbutë imani si duhet, që të ketë dhemësuri dhe solidaritet për ata që kanë vështirësi dhe dhimbje. Edhe imani dhe kooperacia janë të kundërta. Do të thonë, nëse imani është më i fuqishëm, kooperacia bëhet më dobët ose zhduket. Edhe gjithashtu e kundërta, sa më i dobët imani, atëherë kooperacia është edhe më e madhe. Po ashtu këtë hadith e shpjegon edhe hadithi tjetër, në vijim, ku ka thënë Imam Bukhari, rahimahullah, haddathana Bishr ibn Muhammad, qal, akhbarana Abdullah, qala akhbarana Shu'bah, an Abi Imran al-Jawni, an Abdullah ibn Samit, an Abi Dharrin, radhiallahu anhu. Pra transmitohet nga Abu Dharr, i cili e ka emrin Jundub ibn Junada, al-Ghifari. Është njëri prej të parëve, dëmë thënë nxituesve në pranimin e islamit, edhe prej sahabeve më të mëdhenjë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pra thuhet se është i pesti që e ka pranuar islamin. I pesti, dëmë thënë muslimani i pest në përgjithsi. Për të ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se është njeriu më i sinqer, që e fletë, dëmë thënë, asdaqun nasi lahjatan, dëmë thënë njeriu që më shumë ti e fletë të vërtetën prej gjithë njerëzve. Edhe ka hadithe të shumta që tregojnë vlerën e Abu Dharrit radhiyallahu anhu. Ka vdekur në vitin 32 të Hijretit radhiyallahu anhu. Thot ka thon, pra ka thënë Abu Dharri radhiyallahu anhu, "Ausani Khalili sallallahu alaihi wasallam bi thalathin." Pra më ka këshilluar ose më ka porositur i dashurim, miku im i dashur, i zemrës, pra kjo është prafërsisht kuptimi fjalës Khalil, më ka porositur me tri porosi. Ka thot, esme'u wa uti'u, walau li abdim mujadda'il atraf. Pra të dëgjoj dhe të bindem, ndaj pushtetarit, edhe në qofë se është ai rob, me thonë me këmbët dhe duar, me gjymtyrët e këputura. Edhe në qofë se është dhe me këdikush që duket si i pavlefshëm, pra të gjoj dhe t'i bindem. Ka
Thon, وَإِذَا صَنَعْتَ مَرَقَةً فَأَكْثِرْ مَاءَهَا ثُمَّ انْظُرْ أَهْلَ بَيْتٍ مِنْ جِيرَانِكَ فَأَصِبْهُمْ مِنْهُ بِمَعْرُوفٍ. Edhe ka thonë, kur të bësh gjellë, kur ta gatuash gjellën në shtëpi, shtoja langun më shumë, bëje me më shumë lang, pastaj shiko cila familje prej fqinjve tu ka nevoj, dhe jepu atyre me mirësi, bi ma'ruf, të më thonë, që është e sakt, që të kesh edhe për familjen tënde edhe për fqinjet. Dhe ka thonë, wasalli salata li waktiha, fale namazin në kohë, fa in wajadta al imama qad salla faqad ahrazta salatak. Nëse e gjen që imami është falur, atëherë ti je kujdesur për namazin tënd. Wa illa fa hiya nafila. Po nëse është e kundërta, atëherë kjo është nafile për ty. Domethënë këto janë tre porosi që ja ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shokut të tij të dashur Abu Dherrit radhiyallahu anhu. I ka thonë, dëgjo dhe bindu, pra pushtetarin mos e kundërshto. Bindja ndaj pushtetarit dhe lojalitetin ndaj pushtetarit musliman është prej bazave të ehlusune vel gjemaa. Edhe sepse këtë ka urdhru Allahu subhanahu wa ta'ala dhe ka lidh me cilësin e imanit, ka thonë, ja ju helledhina amanu, ati'u Allaha wa ati'u rrasula wa ulil emri minkum, o ju të cilët keni besuar, bindjuni Allahut dhe bindjuni të dërguarit të tij dhe pushtetarëve tuaj ose atyre që janë përgjegjës për çështjet tuaja. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në shumë hadithe ka urdhëruar për bindjen ndaj pushtetarit dhe në shumë raste u ka marrë besën sahabeve, t'i japin besën se do të jenë të dëgjueshëm dhe lojal ndaj pushtetarëve të tyre. Dhe ka thënë në hadithe të shumta kush del prej bindjes, do të thonë rebelohet ndaj pushtetarit dhe vdes në këtë gjendje, vdekja e tij është vdekja e xahilietit. Edhe ka thonë bindu pushtetarit edhe nëse të bën padrejtësi, domethënë ta merr pasurinë dhe të rre, domethënë padrejtësisht. Edhe mirë po bindja ndaj pushtetarit është në të mirë. Pra bindja, nëse nuk është mëkat ndaj Allahut, nëse pushtetari urdhron për të bërë mëkat ndaj Allahut, atëherë nuk ka bindje ndaj askujt për ta kundërshtu urdhrin e krijuesit subhanahu wa ta'ala. Kurse rebelimi dhe ngritja kundër pushtetarit nuk sjell gjë tjetër përveç se serr edhe qija. Domethënë gjatë këtë na ka mësuar dhe na ka paralajmëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe gjatë gjithë historisë edhe të muslimanëve, por edhe çdo herë në histori rebelimi ka shkaktu vetëm të më thënë të këqia. E nxisin rebelimin disa njerëz që kanë interesat caktuara, kuptohet se e nxisin duke i bind njerëzit se e bëjnë për të mirën e tyre. Pastaj, i lën njerëzit të bëhen kurban, të më thënë të feren si qengjat, ose si pulat, edhe ata që e kanë nxit rebelimin, të më thënë janë vende tjera, kurse muslimant e pafashëm i lën do të thotë janë sakrificë për dhe kurban për interesat e tyre. Domthonë kjo është tregtia me jetë të njerëzve, tregtia me gjak. Domthonë që nxjerrin përpara disa njerëz që të arrijnë synimet dhe qëllimet e tyre politike, financiare, interesa grupore e tjera me radhë. Se është përmendur shumë herë, por si përkujtim gjithashtu, rebelimi kundër pushtetarit tregon jo devotshmëri, edhe dashuri ose bindje ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Sepse si ka ardhur një njeri, irhamukallah, te Hasan al-Basri, ka thënë si mendon për Khawarij, ka thënë mendoj se janë njerëz të dunjas. Ka thënë si thonë njerëz të dunjas kur ata dalin luftojnë derisa t'i thyet shtiza ose derisa të vritet, për shembull, lufton në rrugën e Allahut, ashtu thot ai. I ka thënë Hasan al-Basri, pushtetaria të ka pengu që ta falësh namazin, ta japësh zekatin, ta xhirosh, të shkosh në haxh dhe numra, atë ka pengu? Jo. Atëherë, do të kuptohet se të ka pengu diçka prej dunjas. Do të thënë xhavarit janë njerëz të dunjas. Edhe kuptohet se për ta
për t'i nxit njerëzit për vepra kaq të mëdha që ata të jenë të gatshëm edhe të vriten, patjetër se duhet me emocione të fesë, mi përmenë se po luftojmë për fenë, që ta mbrojmë fenë, ta ngrejmë fenë, mirë po realiteti është se gjithmonë ata e kanë këtë për interesat e veta. Prandaj, rebelimi kundër pushtetarëve është vetëm sherrë, ka sjellë çdo herë, edhe çdo herë do të sjellë, pa dyshim, do të thonë është fjala e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, do të sjellë vetëm sherrë. Nëse she te pushtetari një të keqe, ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, do të thonë hadith sahih, kush she prej pushtetarit diçka të keqe, le ta marrë për dorë dhe le ta këshilloj mes ti dhe atij, do të thonë privatisht. Nëse ai e pranon, atëherë mirë. Nëse nuk e pranon, atëherë ti e ke kry atë që e ke obligim. Do të thënë ja ke dhënë këshillën. Kurse kjo nxitja e njerëzve kundër pushtetarëve edhe përhapja propagandave dhe akuzave për pushtetarët edhe nxitja emocioneve të njerëzve dhe tubimi i njerëzve kundër pushtetarëve, çdo herë sjell vetëm dëm dhe të keqje. Këtë e ka porosit pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, do të thënë të shokun e tij të dashur, sahabiun e tij. Edhe kuptohet se njeriu kur e do dikon shumë, ja jep porosin më të dobishme. Atë, si që thuhet, më të mirën që e di për ta. Dhe këto janë të mirat që i ka ditë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Dhe kuptohet se ai është njeriu më i ditur për të mirat edhe të këqijat, prandaj na ka porosit për të gjitha të mirat dhe na ka paralajmëruar që të ruhemi nga gjitha të këqijat dhe na mjafton vetëm ta ndjekim sunetin e tij sallallahu alaihi wasallam. Porosia e dytë ka qenë bamirësia ndaj fëmijët. Ka thënë kur të përgatitesh ushqim, do të thonë bëj më shumë sa ke mundsi. Nëse nuk ke mundsi për të bërë më shumë, shto më shumë ujë. Do të thonë bëje me më shumë lëng edhe ndaje bashkë me fëmijën i cili ka nevojë. Do të thonë dhe shiko dhe ka thënë këtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, shiko cila shtëpi ka nevojë. Do të thonë që muslimani duhet të interesohet dhe të hulumtoj për nevojat e vëllezërve të tij musliman, edhe në radhë të parë për fëmijët e tij. Nëse e sheh që kanë nevojë, nëse e sheh që dikush do të thonë ka mangësi në plotësimin e nevojave, për shembull të fëmijëve të vet ose të vetat për ushqim ose për veshmbathje ose kështu, do thotë duhet njeriu patjetër të solidarizohet. Pra është obligim që të kujdeset edhe për fëmijët e vet. Dhe porosia e tretë është kujdesi për namazin. Se namazi është shtylla më e rëndësishme e fesë. Do thonë pas shahadetit, do thotë pas teuhidit dhe imanit, nuk ka vepër më të rëndësishme se namazi. Edhe namazi është dritë dhe shkëlqim për njeriu në dynja dhe në jetën e varrit dhe në ahiret. Do thonë është drita e tij që e shoqëron në dynja, ja ndriçon fytyrën dhe ja ndriçon rrugën për ta ndjekur të vërtetën. Dhe ja ndriçon varrin në jetën e varrit dhe ndriçon gjithashtu në ditën e gjykimit, në atë ditë ku njerëzit kanë më shumë të nevojë për dritë. Dhe ky namaz, për këtë namaz, do të thonë janë ndërtu dhe janë ngritur xhamit që janë vendet më të pastërta dhe më të bekuara në tokë, ku njerëzit mblidhen për veprat më të mira, do të thonë që ta adhurojnë Allahun, ta falin namazin, ta dëgjojnë përmendjen e Allahut dhe mësimin e fesë Allahut. Do të thonë prandaj xhamit janë pra për këtë qëllim. Qëllimi i parë është falja e namazit. Mirë po ka të regu për nga meri sallallahu alejhi wasallam se do të ketë prijes dhe imam të cilët do të nxjerrin namazin nga koha e vetë. Por ka urdhru që ta falim namazin kohë, sepse ka thonë Allahu, inna salate kanet alel mu'minin e kitabe më lkuta. Do më thënë namazi është për besimtart obligim me kohë caktuar. Edhe obligimi është që të falet brenda kohës, jo për para se të hy koha, edhe asesi me lonë, dëmë thënë, t'i dale koha. Dhe ka thonë në qëfë se imami e falë para kohë, namazin, dëmë thënë, ti shkon për t'a falur në kohën e vetë. Dhe kur të shkosh atje, shesh që imami e ka falë. Tërë ti e ke ruajt namazin. Nëse është e kundërta, nëse imami e falë mas kohë,
falen ko, pastaj falesh bashkë me imamin, edhe kjo e dyta do tjetë na file për ty. Dhe, po, pastaj hadithi tjetër, e thot gjithashtu Imam Bukhari këtu, wa fi riwaya, në transmitim tjetër, an Ebi Dherrin, radhiyallahu anhu ejdan, gjithashtu transmitohet nga Ebu Dherri, me tjetër transmitim, thot, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, thon pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam, ya Ebu Dherrin, idha tabakhta maraqatan, fa akthir ma al-maraqa. O Ebu Dherr, kur të zjesh, dhe më thonë shkurtimisht, me thonë kur të zjesh mish, më thotë merak, i thonë langu të mishit. Më thonë, të ka qenë një prej ushqimeve më të preferuara, pasaj kohë, kanë zje mish, edhe langu, langun, të langu kanë hedhur copa buke, dhe më thonë kanë bërë përshesh me langun e mishit, edhe mbita e kanë hedhur mishin, pra kjo ka qenë prej ushqimeve më të dashura. Ka thonë kur të zjesh mish, kur të bësh kështu lëng, atëherë fa akthir ma al-maraqa. Pra shtoje ujin për zjerjen e mishit, wa ta'ahad jiranak, aw aqsim fi jiranik. Edhe shiko, do të thonë kontrolloj fëmijët e tu, ose ka thonë ndaje atë me fëmijët e tu. Do të thonë kjo është si në hadithin para krak, transmitimi tjetër, për qëllim është që të kujdeset njeriu për fëmijët e vet, edhe të ndaj ushqimin e tij me fëmijët e vet. Në këtë hadith mësohet se mësuesi duhet ta tilar porosin nxënësit vet. Do të thënë se nxënësin, siç ka bërë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, ka porosit sahabët e tij, edhe të shumë, do të thënë të sahabët ndryshëm ka porosit ndryshme, do të thënë që e ka shiku se cilin, se çfarë nevoje ka, ose cila porosi i bën dobi më shumë. Edhe kjo duhet të jetë edukata e se cilit mësues për nxënësit e vet. Këtu ka nxitje për ofrim, do të thënë të mirësisë ndaj fëmijëve. Qoftë edhe vetëm duke ashtu ujin gjellës, do të thënë duke ashtu më shumë lëng kur e zien mishin. Gjithashtu këtu ka nxitje dhe urdhër për kryerjen e namazit në kohë. Edhe interesant, do të thënë këtu këto tri porosi i kuptojmë se janë prej obligimeve. Pra bindja ndaj pushtetarit, falja e namazit në kohë, edhe bamirësia ose kujdesi duke ndarë ushqimin me fëmijët. Tham pra ka urdhër për bindje ndaj pushtetarit, nëse e ka marrë ai pushtetin me dhunë, me fuqi. Do të thënë ka marrë pushtetin, atëherë është obligim që njerëzit t'i binden atij dhe ndalohet rebelimi dhe dalja kundër pushtetarit, përveç nëse shihet tek ai kufër i qartë, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kufër i qartë që shkëlqen, do të thonë si pra shkëlqen jo në kuptimin pozitiv, po është për qëllim që është shumë i qartë, si dielli, kur është qielli pa asnjë re, pa vranësira, do të thonë që dihet se dielli është mes të qiellit. Nëse në këtë mënyrë se kufër të pushtetari, dhe këtë e ka përforcu, ka thënë për të cilin keni argument para Allahut, keni argument, do të thonë, prej Allahut, se është kafir, atëherë lejohet ngritja kundër tij dhe largimi i tij, por jo në mënyrë që i bën dëm më shumë muslimanëve se sa u bën dëm. Mjaftojmë me këto hadithe, dhe me tjera të vazhdojmë në takimet tjera me ndihmën dhe lehtësimin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Ta'allam ala al-ulama hatta ta'rif al-islam sahihan.